zakonisht për lejon që drejtohem disa pyetje. Nuk është një pyetje shumë e vështirë, gjithë ne duhet të jemi në gjendje të jam përgjigje. Por çfarë dallon një lule reale nga një lule artificiale? Se në fakt lulet që po bëjnë në këto kohë të sotme janë aq të bukura ato artificialet, sa është vështirë të dallosh nga lulet reale. Po në fakt si dallohen? Unë kam shkuar shpeshherë në për restorante edhe një nga debatet e forta që kam bërë një radhë me gruan. Nëse ishte lule reale apo në lule artificiale. Gruaja kishte drejt. Gruaja kishte drejt, sigurisht. Por si dallohen? Por çfarë dallon gjithashtu një besim real nga një besim artificial? Që në fakt nuk është e vërtetë. Çfarë dallon një krishter të vërtet nga një krishter artificial? Në fakt dallon ndryshimi dhe rritja. Besimtarët e vërtet nuk qëndrojnë në vend, por ata rriten në marrëdhënie me Zotin, në marrëdhënie me Kishën, në shërbesën e tyre për rritjen e Kishës, për rritjen e besimtarëve të tjerë, dhe në arritjen e njerëzve të pashpëtuar me anë të Ungjillit. Ata rriten, pra besimtarët e vërtet, ata që rriten në njohjen e Ungjillit, në të kuptuarit e Ungjillit, në të besuarit e Ungjillit, në të jetuarit sipas Ungjillit dhe në ndarjen e Ungjillit. Ne në fakt dielave këtu, siç shikoni, ne mblidhemi në një formë që ndjason si formë teatri ose si formë kinemaje. Edhe mund të jap përshtypjen sikur ne jemi rrjedhur këtu në shërbes, si në teatr ose si në film. Dhe ideja që janë një pjesë që performojnë, që janë duke shërbyer, dhe janë pjesa tjetër që duhet të rrokasin, ose thjesht mërziten. Varet nëse pëlqen apo nuk pëlqen çfarë shikojnë apo çfarë dëgjojnë. Por a është kjo kisha e Krishtit, që disa janë spektatorë dhe disa janë aktiv duke shërbyer? A duhet të jetë kështu në fakt? Në fakt, kur Zoti na shpëton, gjithashtu, a na shpëton vetëm që të na falen e mëkatet, edhe thjesht që të jetë garantuar që ne do shkojmë në parajsë, dhe kjo është jeta krishtere. Mjafton që unë do shkoj në parajsë. Mjafton që unë jam falur mëkatet dhe çdo gjë tjetër nuk ka rëndësi më. A është kjo në vërtet arsye pse na shpëton Zoti? Kur Zoti në fakt e shpëton çdo individ, çfarë bën Perëndia? Ne jemi një familje apo na bën pjesë e një kishe, na bën pjesë e një familje, na bën pjesë të gjymtyrëve të trupit të tij. Në cili prej nesh është gjymtyrë në trupin e tij, apo jo? Edhe si çdo gjymtyrë e një trupi ka një rol caktuar, ka një funksion caktuar, po kështu të gjithë anëtarët e kishës janë shpëtuar që të kenë një funksion caktuar, të kenë një rol caktuar në kishë, që të shërbejnë kishës, apo jo? Apo duhet të jenë spektatorë që duhet të rrokasin edhe thjesht kritikojnë, qërtojnë, ose si mas rastit, pra janë thjesht spektatorë nëse u pëlqen apo nuk u pëlqen. A është ky vërtet qëllimi për cilin Zoti Jezu Krisht na ka shpëtuar? Pra, a është përgjegjësia e rritjes së kishës? A është plani i Perendisë për kishën që disa duhet rrokasin, disa janë spektatorë dhe disa janë duke u raskapitur në skenë apo në skenën e jetës, pra nuk bëhet fjalë vetëm në skenë, se kisha nuk është vetëm në këtë skenë. Dhe pjesa tjetër janë thjesht konsumues. Thjesht janë konsumator. A është ky plani i Perëndisë? Pra, a është përgjegjësia e kishës për rritjen e kishës për drejtuesit e kishës, për disa besimtarë që janë përkushtuar, dhe pjesa tjetër flen gjumë, pjesa tjetër janë thjesht spektatorë. Si mendoni? A është kështu? A duhet jetë kështu? Në fakt, si rritemi? Cili është plani i Perëndisë për rritjen e kishës? Edhe, madje kam edhe një pyetje specifikisht për disa prej jush. Disa prej jush thonë kështu: unë nuk kam mundësi. A është e justifikueshme
Gjithashtu kjo. Ose disa thonë s'kam kohë. A është kjo justifikueshme? Imagjinoni një sekondë bashkë me mua. Dora ime për një moment është vrarë, edhe dora ime tjetër thotë, shikoj, ka pushim sot. Nuk të ndihmoj dot. Dilja vet. Po dole mirë, po se dole punë madhe. Po kam frikë se nganjëherë qëndrimi në kishë ngjason me këtë. Por le të lexojmë së bashku nga Efesianëve kapitulli 4, vargjet 1 deri në 16. Shpresoj që e keni hapur atje. Le të shkojmë pra te Efesianëve kapitulli 4, do lexojmë së bashku vargjet 1 deri në 16. Dhe le të shikojmë se çfarë thot fjala e Perendisë pra për këtë. Pra si duhet të jetë, cili është plani i Perendisë. Efesianëve kapitulli 4, vargjet 1 deri në 16. Dhe lexojmë edhe së bashku. Shpresoj që tani e keni hapur. Atje le të lexojmë së bashku. Unë pra i burgosur i për Zotin, ju bëj thirrje që të eci denjësisht ndaj thirrjes që u thirrët, me gjithë për ulësinë e zemrës, butësinë në zemërgjërsi, duke duruar njëri tjetrin në dashuri. Duke përpjekur të ruan në unitetin e frymës në lidhjen e paqes, është një trup dhe një frymë, sikurse u thirrët në një shpresë të thirrjes tuaj. Një Zot, një besim, një paqësim, një Perëndi dhe Ati të gjithëve, që është përmbi të gjithë, përmes të gjithëve dhe në ju të gjithë. Po gjithë secilit nga ju dha hiri sipas masës së dhuntisë së Krishtit. Prandaj shkrimi thot, kur ai u ngjit në lartësi, e robroi robërinë dhe u dha dhurata njerëzve. Dhe kjo ai u ngjit çdo të thot tjetër përveç sa ai më parë edhe kishte zbritur në pjesën më të ulta të dheut. Ai që zbriti është po ai që edhe u ngjit përmbi gjithë gjëjt që të përmbush të gjitha. Ai dha disa si apostuj, të tjerë si profet, të tjerë si ungjilltar, të tjerë si barinj e mësues, për ndreqjen e shenjtorëve, për veprën e shërbimit dhe për ndërtimin e trupit Krishtit, derisa të arrijnë të gjithë tek uniteti i besimit dhe i njohjes së birit Perëndisë, një burr i përsosur në masën e moshës së plotësisë së Krishtit, që të mos jemi më foshnja të hedhur andeje këndej dhe të çuar aty këtu nga çdo erë doktrinës, nëpërmjet mashtrimit të njerëzve dhe dinakërisë së tyre me dredhi çojnë në gabim. Por duke thënë të vërtetën e dashuri, të rritemi në çdo gjë drejt atij që është kreu Krishti, për i cili gjithë trupi bashkuar dhe i lidhur mirë me anë të bashkimit të ndihmesës sipas masës së vëmendërisë veprëshmërisë së çdo pjesë të veçantë, shkakton rritjen e trupit për ndërtimin e vetes së tij në dashuri. Le të lutim së bashku që Zoti do na flasë sot përmes fjalës së tij shkurtimisht. Vazhdash në vim tani në praninë tënde të shenjtë. Kërkojmë hirin tënd, Zot, na fol përmes fjalës tënde. Lutem o Zot që ne nuk do të ngurtësojmë zemrat këtë mëngjes, por lutem o Zot që ne do të dëgjojmë fjalën tënde me vëmendje dhe do të bindemi me saj. Kërkojmë ndihmën tënde fort. Ne ndihmoni me këtë mëngjes. Na fol përmes saj, të shohim lavdinë tënde Perëndi. Në emrin e Krishtit lutem. Amen. Edhe shpresoj dhe lutem që duke parë Efesianëve kapitulli 4, vargjet 7 deri në 16, Zoti do të bindë gjithë secilin prej nesh që ai ka në planin e tij, ka caktuar në planin e tij, që çdo antar i kishës është shpëtuar, pra është bërë pjesë e kësaj kishe, për të kontribuar në rritjen e kishës dhe përmbushjen e misionit të saj. Dhe në fakt, tema që ne do të shikojmë së bashku është Zoti Jezu Krisht i ka dhënë kishës drejtuesit e saj, në fakt që ne shikojmë kush janë një grup i tërë që aty dhe mbase nuk është ndjenja më mirë drejtuesit e kishës, por Zoti Jezu Krisht i ka dhënë kishës drejtuesit e saj që përmes shërbesës së tyre të rrisë dhe pajisë çdo pjesëtar të trupit të tij, kishës së tij, të rritjen e kishës dhe përmbushjen e misionit të saj, për shpëtimin e shpirtrave, për lavdinë e tij. Dhe ne në fakt do të shikojmë në këto vargje planin e Perendisë për rritjen e kishës, për pikurinë e kishës, për mbushjen e misionit të saj. Dhe në fakt do të shikojmë tre komponentë kryesorë që do të shikoni. Krishti i ka dhënë çdo besimtari një dhunti të caktuar për ta vënë në shërbim të kishës për ndërtimin e saj. Pastaj do të shikojmë rolin që kanë drejtuesit dhe pastaj së treti do të shikojmë rolin që i ka dhënë gjithë secilit në kishë. Në fakt do ndiqni në ekran ose ndiqni në fletën tuaj. Por le të shikojmë komponentin e parë. Le të shikojmë
Në vargjet 7 deri në 11, le të shikojmë që Krishti ka dhënë Kishës dhe çdo besimtari çdo gjë që i duhet për rritjen shpirtërore. Edhe le të ndalem pak te konteksti i letrës. Në këtë letër apostulli Paul në 3 kapitujt e parë na shpjegon se kush jemi ne në Krishtin, na shpjegon se çfarë ka bërë Perëndia për ne në Krishtin, edhe që ai na ka zgjedhur neve, ne e pam para disa javësh kaluara, doktor John Hughes, Perëndia na ka zgjedhur neve, Perëndia na ka falur, na ka paracaktuar të birësohemi në birën e tij, na ka shpenguar, na ka bërë të shkrimtar të tij, na ka vullosur me frymën e shenjtë, na ka ringjallur shpirtërisht dhe na ka dhënë të ulemi në vendet qiellore, na ka bërë pjesë të planit të tij të shpëtimit të përjetshëm dhe pjesë të Kishës në mënyrë që përmes Kishës, përmes nesh të shpaloset Hiriti, të shpaloset se kush është Perëndia. Pra këto të vërteta nuk janë të vërteta që thjesht ne i dim ato, por janë të vërteta që ne meditojmë ato dhe këto të vërteta janë ato që mbi cilat ne jetojmë jetën e krishterë, që në fakt vin kapitulli 4-6 na shpjegon se si duhet jetojmë me fuqinë dhe burimet e Zotit tonë Jezu Krisht, pikërisht në atë mënyrë si ai na ka thirrur neve të jetojmë, pra që të jetojmë si krishterë dhe përmbushim misionin e tij. Prandaj ju inkurajoj në fakt ju të lexoni kapitullin 1 deri në 3 dhe kapitulli 4-6 na shpjegojnë si duhet jetojmë ne si krishterë në dritën e faktit se kush jemi në Krishtin dhe çfarë ka bërë për ne. Tani, në kapitullin 4, nëse ndalemi çik më ngushtë në kapitullin 4, ne shikojmë që në kapitullin 4 përshkruhet kisha lokale, përshkruhet rritja e saj shpirtërore, pasi ndodh. Në fakt në vargjet 1 deri në 3 na shpjegon neve që ne si kishë për që jemi shpëtuar për ti, ne jemi thirrur të ruajmë imunitetin e frymës, edhe pikërisht na nxit ne si besimtarë me qëndrimin e dur, pra duke u kujdesur për njëri tjetrin, të ruajmë imunitetin e frymës, pastaj në 4 deri në 6 na shpjegon bazën mbi cilën është ky imunitet dhe pastaj në vargjet 7 deri në 16 që ne do shikojmë së bashku, na tregon neve kthehet imuniteti dhe na tregon neve që për të pasur imunitet në kisha duhet rritet. Dhe uniteti është i mundur kur ne gjithë si besimtarë jemi duke rritur dhe duke maturuar, duke bërë secili funksionuar sipas rolit që ai ka. Pra rritja shpirtërore edhe një herë është ajo shenja dalluese se çfarë dallon një besimtar të vërtetë dhe një kishë të vërtetë. Të jesh krishter do thotë të rritesh. Të jesh krishter do thotë të bësh çdo përpjekje për të rritur dhe të kontribuosh me gjithçka që të ka dhënë Zoti për rritjen e Kishës dhe për përmbushjen e misionit të saj, për shpëtimin e njerëzve të tjerë. Tani, le të shikojmë në vargun 7 që Krishti i ka dhënë Kishës dhe çdo besimtar çdo gjë që i duhet, pra Perëndia është ai që kujdeset që kisha të rritet. Dhe ai ka dhënë Kishës çdo gjë që i duhet për të rritur. Dhe shikoni vargun 7. Por gjithsecili nga ju dha hiri sipas masës së dhuntisë së Krishtit. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që Krishti i ka dhënë çdo besimtari, pra gjithsecilit prej jush që jeni antar të kësaj kishe, i ka dhënë një dhunti ose disa dhunti, aftësi shpirtërore në mënyrë që sipas masës, në mënyrë që ata vënë në shërbim të kishës për ndërtimin dhe për rritjen dhe për mbushjen e misionit të kishës. Edhe ashtu si çdo gjymtyrë e trupit, pra çdo gjymtyrë e trupit ka një funksion apo jo? Si mendoni? A lëm zemrën sonte, lëm zemrën në shtëpi, pushim? Ose një gjymtyr. Çdo gjymtyr ka rolin e vet, apo jo? Në njëjtën mënyrë, çdo antar në kishë ka rolin e vet në trupin e Krishtit. Kisha nuk mund të jetë e shëndetshme, nuk funksionon si duhet, nëse çdo antar i kishës nuk është duke jetuar si krishter dhe nuk është duke shërbyer dhe përmbushur atë rol, atë dhunti që ose disa dhunti që aftësi që Zoti ka dhënë atij për t'i vënë në shërbim të kishës. Nuk i ka për vete, nuk i ka për t'i mbajtur për vete. Por i ka dhënë për kishën që kisha të rritet. Edhe nuk është vetëm tek ky varg që ne mësojmë këtë, por edhe para Pjetrit kapitulli 4 vargu 10, ne kemi parë gjithashtu te Romakëve 12:4 deri në 8, apo e para Korinthëve 12:31. Por në mënyrë veçantë Leoni t'i kujtoj e para Pjetrit 4:10 thuhet kështu. Gjithë secili thot le ta vër në shërbim të tjetrit, dhuntin që ka marrë. Dhe zemora, ju drejtohet secilit prej jush dhe bashkë me mua. Gjithë secili prej jush, pra ju që jeni ulur aty këtë mëngjes, ka marrë një dhunti nga Jezu Krishti. Për çfarë?
Për ta mbajtur për veten tuaj? Jo, për ta dhënë në shërbim thotë të njëri tjetrit si kujdestar të mirë të Hirit të shumëfarshëm të Perendisë. Tani çfarë do thotë kjo për ne para se të kalojmë tek pika e dytë? Pra nëse ju jeni besimtarë në Krishtin, Zoti Jezu Krisht ju ka dhënë juve të paktën një dhunti frymërore, ose disa, për të shërbyer atij në Kishë, për të shërbyer një, për të funksionuar me dhuntin që ju keni, që Kisha të rritet, Kisha të përmbush misionin që ajo ka. Është e pamundur pa ju, sepse ajo ka bërë pjesë së saj për qenë pjesë së saj. Ashtu si çdo gjë në tyre trupit ka një funksion caktuar, edhe secili prej jush ka një funksion caktuar, duhet ka një funksion. Dhe nëse ju nuk e luani këtë rol, Kisha nuk mund të rritet. Dhe nëse ju nuk po kontriboni në rritjen shpirtërore të tjerëve, nuk po shërbeni, pra shërbimi nuk është thjesht gjërat që duken, por janë në shërbim, pra të vësh çdo gjë që ke ti në shërbim të Kishës, në shërbim të Jezu Krishtit në Kishë, ju po jetoni në mosbindje ndaj Jezu Krishtit, sepse kush u ka dhënë këtë dhunti juve? Në qëra fjala. Jezu Krishti ju ka dhënë ju ka shpëtuar juve, Jezu Krishti ju ka dhënë edhe ju një dhunti, dhe nëse ju nuk po e vëni këtë dhunti në shërbim të Kishës, ju po jetoni në mosbindje ndaj Jezu Krishtit. Dhe një ditë ju do të jepni llogari përpara tij. Edhe unë ju thras sot që të konsideroni çfarë ju ka dhënë juve për ta vënë në shërbim të tij në Kishë. Një shoku im para shumë kohësh kam treguar këtë strim vrau pak këmbin e vogël, domethënë pani atë gishtin e vogël, edhe ecte duke çaluar gjithkohës. Pra edhe gishti i vogël është i vogël, por ka një funksion. Sadopak çdo besimtar në Kishë mund të luajë një rol të caktuar në trupin e Krishtit, që ti shërbej Kishës, domethënë që ti të vlej Kishës, pra që Kisha të funksionojë dhe të jetë një trup i shëndetshëm. Tani, vinte vargje 8 deri në 10 dhe nuk do të ndalem shumë te këto vargje, por te këto vargje apostulli Paul po citon faktikisht nga Psalmi 68 dhe po shpjegon se si Krishti e ka fituar të drejtën për të dhënë dhunti. Edhe nuk do të ndalem thash siç sa pak më parë për këtë, sepse do të merr edhe shumë kohë për ta shpjeguar, por me lejoni të them thelbin e këtyre vargje, për mbledhjen çfarë duke thënë apostulli Paul. Ai po thotë që Krishti ka zbritur në tokë, në pjesën më të ulët të tokës, ka ekur në kryq, ka bujtur në kryq për mëkatet tona, dhe u ringjall të tretën ditë duke fituar mbi kë? Mbi mëkatin, mbi vdekjen, mbi djallin, mbi botën, dhe si një fitimtar përpara Perendisë, ai fitoi të drejtën për t'i dhënë dhurata Kishës si një general fitimtar që dhe ai kur u largua nga toka apo në qiell, ai dërgoi frymën e shenjtë të banonte te Kisha, të banonte çdo besimtar dhe duke u dhënë frymën e shenjtë, fryma e shenjtë i jep çdo besimtari në Kishë dhuntit e përkatëse për t'i shërbyer trupit të Krishtit. Dhe pikërisht Krishti është burimi i gjithë hirit Perendisë që ai e shpërndan në Kishë dhe që aftëson dhe mundson çdo gjymtyr të trupit të tij, pra çdo besimtar të Kishës për t'i shërbyer Kishës. Tani në vargu 11 mësojmë diçka tjetër, që Jezu Krishti thotë i ka dhuruar Kishës njerëz me dhunti të veçanta. Pra Krishti i ka dhënë Kishës, ose Kisha në sa ka çfarë? Ka pasur apostuj, profet, ungjilltar dhe thot disa barin mësues. Tani edhe një herë këto do t'i përmbledh shpejt. Apostujt dhe profetët ishin ata që thuhet Efesianët 2:20 që Jezusi i përdori për hedhur themelin e Kishës. Ndërsa ungjilltarët dhe pastorë mësues që këtu përfshihen gjithë pleqt, së bashku në shërbesën e tyre, janë ata që kanë marrë stafetën për ndërtimin dhe për rritjen e Kishës nga apostujt dhe nga profetët, për të përmbushur shërbesën e Kishës, pra edhe misionin e saj. Tani, çfarë do thotë kjo për ne? Shikoni edhe një herë vëllezër motra se sa i kujdesshëm, sa dashuri ka treguar Jezu Krishti për Kishën, duke i dhënë njerëz të veçantë Kishës, për të shërbyer Kishës në mënyrë që Kisha të bekohet nga Krishti. Vëllezër motra. Vëllezër të rreq pak më. Ju që jeni gjithë besimtarë sot në Krishtin, Jezusi i ka dashur apo jo? Jezusi ka dhënë veten e tij për ju. Si mendoni, duke ju aftësuar Jezusin me dhunti që ai ju ka dhënë juve? Me hirin që ai jep, a nuk u ka dhënë për t'ju bekuar juve?
do t'ju bekoj përjetësisht, pafundësisht. Ne shikojmë shërbimin si një gjë sa më shumë t'i shmangemi, të bëjmë sa më pak, por duke shërbyer sa më shumë në Kishë, duke shërbyer Krishtit, Krishti do t'ju jap një hyrje të përjetshme, të bekat në mbretërinë e tij. Jezusi do t'ju bekojë juve. Dhe bekimi vjen duke shërbyer atij në Kishë. Jezusi do t'ju bekojë juve shumë fort. Prandaj ju thret këtë mëngjes. Unë e dhash jetën time që ju të më përkisni mua dhe ju të më shërbeni mua në Kishë, ashtu si që kam shërbyer unë, ashtu si që dash unë jetën time për ju, dhe ju ta jepni jetën tuaj, burimet tuaj, gjithçka për Kishën time, për trupin tim, për lavdinë time në botë dhe në përjetësi. Jeta e tij, gjaku i tij, mundimi i tij, shërbimi i tij na thret në këtë mëngjes. Ne nuk mund të bëjmë më pak se sa që bëri ai për neve. Apo jo? Kështu që tani vim te vargjet 12 e 15. Ora e falenderojmë Zotin Jezu Krisht për njerëzit me dhunti që i ka dhënë Kishës. Për njerëzit e veçantë për t'i shërbyer Kishës dhe për ta ndihmuar Kishën për të rritur dhe për ta përmbushur qëllimin e saj. A jeni falendërues ju për drejtuesit që ju ka dhënë në Kishë? Me këtë në mendje, le të shkojmë te vargjet 12 deri në 15. Le të shikojmë rolin që Jezusi ka dhënë njerëzve me dhunti në ndërtimin e Kishës. Dhe kjo na çon tek komponenti i dytë. Pra komponentin e parë kemi parë që Kisha ka marrë, pra ose më saktë çdo besimtar ka marrë një dhunti bashkë me njerëzit dhunti që Jezusi ka dhënë Kishës për një qëllim caktuar. Le të shikojmë pra roli që Krishti u ka dhënë drejtuesve në Kishë për ndërtimin e Kishës. Edhe kjo gjendet e vargjet 12 deri në 15. Dhe të shikojmë vargun 12. Vinere që Jezusi i ka dhënë Kishës njerëz dhunti. Edhe një herë, duhet që ta shikojmë me këtë vëmendje. E njëjti Jezus që ka vdekur në kryq, edhe njëjti Jezus që dha veten e tij për ju, është njëjti që i ka dhënë Kishës së tij njerëz me dhunti për të bekuar Kishën, për t'ju bekuar juve. Dhe jemi ju mirënjohës ne për këtë. Dhe shikoni pak cila është shërbesa e tyre. Jezusi na shërben neve, ju shërben juve përmes shërbesës së tyre. Dhe së pari shikoni thotë përgatitja për shërbesën e besimtarëve. Shikoni së pari thotë përsosin e shenjtorëve. Të gjithë besimtarët që ra fjalë janë shenjtorë në Jezu Krishtin. Dhe Zoti i ka dhënë Kishës pra apostujt dhe profetët që kanë hedhur themelin, dhe pastaj janë ato që kanë marrë stafetën ungjilltarët. Dhe cila është puna e ungjilltarëve? Pra atyre, nëse mund të them, misionarëve të parë që kanë ardhur në Shqipëri dhe që kanë që përmes tyre Zoti u ka predikuar juve ungjillin, që ju keni dëgjuar ungjillin, apo jo? Që ne kemi dëgjuar ungjillin dhe që aton përmes mesazhet e tyre ne kemi dëgjuar ungjillin dhe na kanë çuar te Zoti Jezu Krisht për të shpëtuar dhe jemi shpëtuar përmes tij. Dhe pastaj jemi bërë pjesëtar të Kishës së tij, pjesëtar familjes shpirtërore dhe jemi bërë pjesëtar të mbretërisë së Jezu Krishtit. Kjo është në vitet e para, pra ungjilltarët bëjnë atë punën e mbjelljes së Kishës, ndërsa pastorët mësues, pra që janë pleqët e Kishës së bashku në shërbesën e tyre, çfarë shërbese kanë? Është që të drejtojnë dhe sigurojnë burimet e duhura shpirtërore, që besimtarët të shenjtërohen, të bëhen si Krishti dhe ata duke u bindur Zotit Jezu Krisht, duke u bindur fjalës së tij, ata të përmbushin shërbesën e Perendisë dhe të faktikisht të arrijnë njerëzit të bashkëtuar. Pra si bëhet kjo? Duke u bindur Jezu Krishtit. Fjala tani në shqip është për këtu përsose ose që lexova pak më herë ndreqje. Tani fjalë për fjalën e greqisht, kjo fjalë përdoret zakonisht është një fjalë mjekësore që përdoret zakonisht për kockat kur thyeshin, shkonte doktori dhe kocka e thyer, pra duke mos funksionuar si duhet dora, e vendos atë kockën e thyrë në vend dhe funksionon dora si duhet për shembull. Dakor? Dhe në këtë varg, çfarë po thot apostulli Paul, duke përdorur të njëjtën fjalë, Zoti përdor pleqët e Kishës, pra përdor drejtuesit e Kishës, pastorët mësues, që të ndihmojnë besimtarët të përgatiten të aftësohen, të luajnë atë rolin e tyre në funksionin që u ka dhënë Jezu Krishti për të
përgatitur ata, për disiplinuar ata që si besimtar të jenë të aftë të shërbejnë Krishtit në Kishë, të shërbejnë njëri tjetrit dhe të përmbush Kisha misionin e saj. Dhe kjo bëhet sigurisht përmes mësimit dhe predikimit të fjalës Perendisë, lutjes edhe trajnimit. Pra, cili është qëllimi i shërbesës së pari i pastorëve? Është përsosja e shenjtorëve. Pastaj, së dyti, përgatitjen e besimtarëve për shërbesë. Por me qëra fjala, kush duhet ta bëjë shërbesën? Drejtuesit apo një grup i caktuar? Shikoni çfarë thotë. Vini re, shërbesën nuk e bëjnë drejtuesit, por drejtuesit përgatisin dhe pajisin besimtarët për shërbesën ndaj Zotit në Kishë dhe përmes Kishës. Pra vini re, drejtuesit i përgatisin besimtarët me jetën, me burimet, me dhuntit që ata kanë marrë që t'i shërbejnë Zotit Jezu Krisht në Kishë dhe Kisha të jetë në gjendje të përmbush misionin e saj si Kisha e Krishtit në botë. Siç thuhet te Mateu 28, 19 dhe 20. Kështu që cila është detyra atëherë çdo besimtari në Kishë, nëse roli i drejtuesve është për t'i pajisur besimtarët, pra që ata të bëjnë shërbesën, cila është roli atëherë i çdo antari të Kishës? Është që t'i binden Zotit duke ju bindur drejtuesve të Kishës, që ata duke ju bindur në gjërat që kërkohen nga drejtuesi, pra gjithçka që ka Kisha të rritet dhe të përmbush qëllimin e saj. Pra qëllimi është përfshirja e çdo besimtari të shpëtuar në shërbim të Zotit në Kishë. Dhe së treti, ne shikojmë këtu qëllimin ose më saktë shërbesën e drejtuesve për ndërtimin e trupit. Fjala tjetër që përdoret këtu është për rolin që kanë njerëzit me dhunti që Jezusi i ka dhënë Kishës, është ndërtimi i trupit. Pra Kisha nuk është një trup fizik, është një organizëm që rritet dhe nuk e ka fjalën thjesht për rritjen fizike, domethënë në numër, falni, por e ka fjalën për rritjen shpirtrore, për rritjen e brendshme. Pra, ku gjithë besimtarët rriten dhe gjithë së bashku janë duke funksionuar si duhet, trupi rritet, apo jo? Për shembull, nëse le të themi një organ të trupit, veshka e mia nuk funksionojnë si duhet, si mendon, a pengojnë rritjen e trupit? Po, është një dhimbje e tmerrshme. Një gur i vogël ketë probleme me veshkat, të paralizon fare. Apo jo? Kështu që çdo gjymtyrë e trupit të Krishtit është bërë që të funksionojë në trupin e Krishtit si duhet, në mënyrë që trupi të rritet. Rritja dhe ndërtimi i Kishës vjen ndërsa besimtarët mësojnë dhe i binden mësimit të fjalës Perendisë, të dhënë prej shërbesës së kujt? Të pleqve. Pra edhe një herë, si e dëgjojmë zërin e Krishtit sot? Pra si i bindeni ju sot Krishtit? Ndërkohë, edhe një herë që hapet fjala e Perendisë këtu përpara, edhe në të gjitha shërbesat që ka Kisha, besimtarët janë supozuar të dëgjojnë zërin e Krishtit, çfarë i thot përmes fjalës së tij, dhe çdo antar i Kishës t'i bindet zërit të Krishtit. Tani çfarë do thotë kjo për ne? Zoti ka dhënë Kishës njerëz me dhunti pra për këtë qëllime, apo jo? Çfarë thret Zoti atëherë? Ju bindeni drejtuesve të Kishës, që ata të jenë në gjendje të përmbushin shërbesën që Zoti ka dhënë atyre, ndryshe nuk mund të përmbushet shërbesa. Shërbesa është për gjithë besimtarët. Dhe vëllezër motra, lejoni të tërheqni vëmendje në mënyrë specifike. Ne si drejtues, përpara sa kohësh, kemi vendosur që për rritjen e Kishës, për pajisjen e besimtarëve, të fillojmë një orë rritje në orën 9:15. Dakor? Edhe ju lutem, më dëgjoni pak. Nuk është që unë një ditë prej ditës tash, okay, çfarë mund t'ju shtoj këtyre njerëzve më shumë, tua nxij sa më shumë jetë, ose tash më pleqë të tjera. Pra, çfarë mund të shtoj tjetër? Jo. Ishte ideja që Kishës, domethënë t'i shtohet një orë tjetër, pra për të rritur më shumë, për të pajisur më shumë, që ne të rritemi më shumë, të shërbejmë më shumë dhe të shërbejmë njëri tjetrin dhe të përmbushim misionin që i ka dhënë Krishti Kishës, apo jo? Kështu që si rrjedhim, nëse ne nuk e kemi marrë seriozisht pra orën e rritjes dhe orën e pajisjes, ju ftoj këtë mëngjes, pra nuk është një diçka që vjen nga unë, por ne e shikojmë të arsyeshme nga shkrimi i shenjtë që besimtarët kanë nevojë më shumë të rriten në orën e rritjes dhe të pajisjes për të funksionuar si duhet, pra si gjymtyrë e Krishtit.
Nëse je dorë, ti mund të funksionosh si duhet si dorë përmes pajisjes dhe rritjes tënde, përmes shërbesës që Krishti ka dhënë Kishës, përmes drejtuesve të Kishës. Edhe vëllezër sigurisht që kërkon përkushtim, sigurisht që kërkon sakrificë, sigurisht që kërkon që të shkosh pak më herët flesh gjumë, sigurisht që kërkon që të ngrihemi më herët, sigurisht, por bëhet fjalë vetëm për 30 minuta më përpara. Por vëllezër motra, me lejon të rregjë vëmendje, përfitimi i tanishëm në këtë jetë dhe përfitimi i përjetshëm i rritjes tonë dhe shërbesës tonë do jetë e pa imagjinueshme se sa shumë Jezusi do t'ju bekojë juve përmes shërbesës së njerëzve të ndihmë që ai ka dhënë Kishës. Vëllezër motra, nuk ka mënyrë tjetër se si. Po të kishte një mënyrë tjetër, kjo është mënyra që ka dhënë Jezu Krishti. Për të pajisur dhe për të rritur dhe për të shërbyer dhe gjithë përmbushur, pra nuk ka mënyrë tjetër, pra nuk është se kemi shpikur ne një mënyrë, është mënyrë pra të kisha është supozuar të mlidhet së bashku për të mësuar nga fjala e Perendisë, për të trajnuar, për të dëgjuar fjalën e Perendisë. Prandaj ju ftoj vëllezër motra ta dëgjoni, edhe me qëra fjala, nuk është diçka të re që unë e kam shtuar, ose ne kemi shtuar. Me qëra fjala, ora e mëngjesit, në orën 9 qerek, ka qenë që nga fillimi i Kishës Hirit. Ju që jeni fillim fare, e mbani mend. Gjergji me valin, që nga linkon njëshi. Edhe për një arsye të caktuar që mu nuk më kujtohet, kur kemi ardhur këtu, të ky vend, e kemi ndaluar si orë. Por ka qenë që nga 97-a, e deri në 2010-ën, ka qenë kjo orë, pra nuk është diçka e re që ne kemi shtuar. Dekord? Kështu që le ta konsiderojmë në këtë mënyrë. Tani, vim në vargun 13. Do të dalemi shkurtimisht në vargun 13. Gjejmë 3 synime të shërbesës së drejtuesve të Kishës. Pra, çfarë është shërbesa e tyre? Dhe çfarë synohet të arrihet përmes shërbesës së tyre? Domethënë, pra në fjalë tjera, edhe një herë, dëgjoni pak mendje. Në qoftë se drejtuesit e Kishës janë duke luajtur rolin që Jezusi ju ka dhënë atyre si njerëz dhunti. Dhe në qoftë se dhe Kisha është duke ndjekur shërbesën e tyre, pra besimtarët janë duke u përgatitur, pajisur, janë duke bërë shërbesën e tyre, është duke ndërtuar trupi i Krishtit, çfarë do të arrihet? Çfarë do ndodh në Kishë? 3 gjëra kryesore. Do të arrijmë te uniteti i besimit, do të arrijmë te njohja e birit Perendis dhe do të arrijmë te maturia shpirtërore. Vargu 13, le të shikojmë pak më vonë. Vargu thot uniteti i besimit, që do thot që ka të bëjë jo gjërat subjektive, por gjërat që ne besojmë. Te vargu 6 ka folur për çfarë? Ka folur për një besim dhe ka fjalën për të vërtetën e gjërave që ne besojmë si të krishterë. Pra synimi i trajnimit të çdo besimtari, shërbesës së tyre gjithë më radh, cili është? Të arrijmë te uniteti i besimit, edhe çfarë do thotë? Të arrijmë te njohja e plotë e ungjillit të Jezu Krishtit. Do thotë që ne të njohim sa më mirë kush është Jezu Krishti, çfarë ai ka bërë, kush jemi ne, çfarë po bën, çfarë do të bëj. Pra në tërësinë e vet, ne të arrijmë tek një njohje sa më e madhe e fjalës së Zotit, e njohjes së ungjillit, e njohjes së të vërtetës, dhe kemi arritur të gjithë bashkë kemi duke ecur në të njëjtin hap. Pra të gjithë së bashku kemi arritur tek njohja, gjithë kemi një njohuri të përbashkët të vërtetës. Pra kemi unitet në këtë gjë. Pra nuk është se janë disa janë brapa, disa janë para, por të gjithë do arrijmë këtë gjë. Dakor? Pastaj së dyti thot në njohjen e birit Perendis. Dhe sa motra, Zoti do t'ju bekojë juve përmes shërbesës së njerëzve dhunti, që ju duke u rritur në të njihni vetë Jezu Krishtin. Pra Jezusi do t'ju bekojë, pra Jezusi nuk është ne duam që ju të bekoheni nga fjala e Perendis. Dhe aty thot njohja e birit Perendis ka fjalën me rritjen e thellë të njohjes së tonë Jezu Krisht dhe marrëdhënies tonë me të. Përmes fjalës së tij, përmes lutjes, përmes bindjes, përmes shërbesës ndaj njëri tjetrit. Pra ky është proces dhe është qëllimi i lartë i jetës krishtere. Kjo është jeta e përjetshme, të njohim ty Perëndi atë dhe birin tënd që ti e ke dërguar. Pastaj vim te maturia shpirtërore. Dhe të motra, si do maturohemi shpirtërisht në qëra fjala? Çfarë plani keni ju? Ky është plani i Perëndis. A do të ndjekim planin e Perëndis apo do të ndjekim planin ton? Edhe cili është plani i Perëndis? Kur ne rritemi në besimin e Jezu Krishtin, pra në këtë unitet besimi, duke njohur atë më shumë, çfarë do të ndodh?
Ne do të bëhemi më shumë si Jezu Krishti. Do të maturohemi, do të mendojmë si ai. Do të kemi qëndrimin e tij ndaj jo besimtarëve. Do të kemi qëndrimin e tij ndaj do të duam njëri tjetrin me dashurinë e tij. Do të duam jo besimtarët me dashurinë e tij. Do të shërbejmë si Jezu Krishti, do të duam si Jezu Krishti. Do të jetojmë si Jezu Krishti, do të shpallim mesazhin si Jezu. Pra kemi arritur në këtë shtatin e lartësisë së Krishtit. Pra ky është çnimi vëllezër dhe motra. Unë nuk kam një shënim tjetër, ne si kish, ne si pleq. Nuk kemi si qëllim tjetër që Zoti t'ju bekojë juve të arrini në plotësinë tuaj më të madhe si besimtar që të njihni Jezu Krishtin dhe të shërbeni sa më mirë atij. Të jeni vetë Jezu Krishti në botë, që kisha të jetë Jezu Krishti, trupi i Krishtit në botë, në masën më të plotë, të më të madhe të maturisë shpirtërore. Vëllezër, nuk kam qëllim tjetër përveç se kësaj. Unë dua që ju të bekoni sa më shumë, sa më fort. Nuk lutem për asnjë gjë tjetër, nuk predikoj për asnjë gjë tjetër. Zoti më qoftë mua në ferr, nëse unë kam qëllim tjetër me qëra fjalë. Siç thot apostulli Paul, nuk dua asgjë tjetër, thot. U ndafsha unë, thot, shkofsha unë në ferr, thot. Qofse nuk kam qëllim tjetër, përveç se shpëtimit. Vëllezër dhe motra, ky është qëllimi i lartë i jetës krishtere. Dhe masa e plotësisë së Krishtit është pikërisht kjo masë, që apostulli Paul flet, për të arritur në masën dhe shtatlartësinë e trupit të Krishtit. Perëndia vëllezër dhe motra po punon në kishën tonë të Hirit përmes njerëzve dhëndi që i ka dhënë kishës. Përmes gjitha shërbesave që ne kemi. Shërbesës së dielës, rritjes, grupe të vogla, shërbesës së dëshpëllëzimit një me një, shërbesës së studimit të Biblës, shërbesës së grave, të vajzave, shërbesës së fëmijëve, të rinjve, gjitha në radhë, dhe gjitha këto ekzistojnë vëllezër dhe motra, jo për ta bërë jetën tuaj të vështirë, por për t'i bekuar juve, se Zoti t'ju bekoi juve. Zoti t'ju përdor sepse për këtë qëllim ju ka shpëtuar, për t'ju përdorur juve. Pra asnjë gjymtyrë e trupit nuk është kot në trupin e njeriu, apo jo? Ashtu dhe çdo besimtar në kish nuk është suppozuar të qëndrojë pa bërë asgjë. Dhe cili është rezultati i ndërtimit dhe maturimit të besimtarëve në kish? Nga ana negative, shikoni vargun 14. Shikoni që nuk do të jeni më foshnja, thotë. Do të maturohemi nga ana shpirtërore, që do thotë që besimtarët nuk do të mbeten në vend, nuk do të lëkunden, nuk do të gënjehen kollaj nga mësimet e rreme të botës. As nga stili i jetës së saj, as nga mashtrimet e njerëzve, as nga dinakëria e botës, por përmes gënjeshtërës së gabimit. Foshnjave shpirtërore, çfarë mungon? Fëmijëve çfarë mungon zakonisht? Çfarë themi për fëmijët zakonisht? Që janë naiv apo jo? Po fëmijët shpirtëror, pra fëmijët që nuk janë rritur, pra besimtarët që nuk janë rritur, janë naiv. Çdo gjë që dëgjojnë e hanë, e pranojnë. Pse? Sepse nuk janë rritur në maturinë, por Pali thotë që të mos ndodh kjo, besimtarët duhet të rriten dhe mos jetojnë këtë lloj jete. Dhe ju besoj keni parë shpeshherë mësuesit e rrem si dëshmitarit e Jehovait që sa dallojnë një besimtar të rritur, menjëherë largohen. Nuk marrin kohë për të folur, sepse dinë është e pamundur që të mështrojnë ata. Por e dinë çfarë? Sa dëgjojnë se takojnë një besimtar që është i ri, ato trokasin vazhdimisht në derën e tyre, trokasin vazhdimisht sepse e dinë që mund ta mashtrojnë. Pra kjo është rezultati. Pastaj në vargun 15, kur kisha rritet, dhe besimtarët rriten në çdo aspekt ndaj Krishtit, besimtarët thotë do të rriten duke parë Krishtin si shembullin dhe modelin e tyre, pra të gjithë nga ana pozitive do thotë që ne bëhemi në çdo aspekt si Krishti. Tani le të ndalemi te pjesa e fundit, dhe ta mbyllur. Vargun 15 dhe 16, apostulli Paul na përmend neve, praktikisht 6 të vërteta, shtatë të vërteta kryesore që mësojnë neve në mënyrën se si Krishti ka parashikuar dhe ka planifikuar rritjen e Kishës. Ne do shikojmë shpejt. Por ne shikojmë spari, të themi të vërtetën me dashuri. Shikoni vargun 15. Por duke thënë të vërtetën thot me dashuri të rritemi në çdo gjë drejt atij që është kreu Krishti. Pra të rritemi dhe të bëhemi si Krishti, do thotë që themi të vërtetën me dashuri, jemi plot hir të vërtetë si Zoti Jezu Krisht. Pra vëllezër dhe motra, kur kemi arritur në masën e shtatlartësisë së Krishtit, jemi bërë si Krishti, ngjasojmë me Krishtin. Nga çfarë do dallohemi? Plot hir edhe plot vërtet. Kur Jezusi u shfaq, si plot hir edhe të vërtet. Dhe çfarë do thotë?
kjo e vërtet, edhe kjo hir do të jetë ajo çfarë na karakterizon ne dhe që do të manifestohet përmes nesh ndaj njëri tjetrit dhe ndaj botës. Lidh zapor këtu qëndron në kontrast me verbun 14, edhe në kontrast me çfarë? Me mashtrimin e kujt? E mësuesve të rrem apo mashtrimin të botës, kisha si rritet, duke thënë të vërtetën me dashuri ndaj njëri tjetrit edhe ndaj botës. Ideja e kësaj shprehje është të jesh i vërtetë në të folur edhe në vepra. Mësuesit e rrem mashtrojnë jo vetëm në të folur, po mashtrojnë sepse edhe jeta e tyre faktikisht nuk përputhet me çfarë ata predikojnë, apo jo? Por ne, si trupi i Krishtit, çfarë do të dallojë një antar të trupit të Krishtit? Çfarë do të dallojë një antar të Kishës Hirit? Të thotë të vërtetën me dashuri. Kudo? Ndaj njëri tjetrit dhe ndaj botës. Kjo do të thotë që besimtarët edhe një herë duhet të thonë të vërtetën në këtë mënyrë, duke thënë të vërtetën me dashuri do të rritemi. Në këtë mënyrë do të jemi Krishtin ndaj njëri tjetrit. Në këtë mënyrë ne me hirin e Krishtit, me burimet që ai na ka dhënë, gjithë me fjalën e tij, ne mund të jemi në gjendje të shpallim njëri tjetrit, ungjillin, të predikojmë ungjillin njëri tjetrit dhe të ndihmojmë njëri tjetrin të rriten të bëhen në shtatin e Krishtit. Një herë disa predikues, po siç ndodh shpesh herë me predikuesit, diskutojnë cili është përkthimi më i mirë i Biblës. Disa thoshin që është King James version, që sa keni dëgjuar gjithë ju, ose mbreti i versionit James. Dhe disa thonë është ky domethënë që debati gjatë. Dakor? Por njëri tha befas kështu. A e di ta çfarë është përkthimi më i mirë tha i Biblës? Si mendoni, kush është përkthimi më i mirë i Biblës? Përkthimi i nënës. Zori nënës. Është përkthimi i nënës. Ai tha kështu. Edhe kishte fjalën për nënën e saj. Nënën e tij. Për mënyrën si ajo e jetoi jetën e krishterë, duke jetuar sipas fjalës së Zotit. Mënyrën si ajo e përktheu të vërtetën në dashuri me veprat e saj, ishte përkthimi më i mirë i Biblës që ai kishte parë në jetën e tij. Dhe përkthimi më i mirë i Biblës për njerëzit që nuk e kuptojnë Biblën, është jeta jonë e ndryshuar dhe e transformuar nga Jezu Krishti me dashuri për njëri tjetrin dhe dashuri për njerëzit e humbur. Vëllezër dhe motra, e vetmja mënyrë si Krishti të shfaqet në mesin tonë. E vetmja mënyrë si ne dallohemi që jemi trupi i Krishtit është duke folur gjithmonë të vërtetën me dashuri ndaj njëri tjetrit, duke dashur njëri tjetrin siç Krishti na ka dashur, dhe kur jemi të përkushtuar të jetojmë jetën e krishterë ndaj njëri tjetrit. Do thotë siç Krishti e dha jetën e tij për ne, ta japim jetën tonë Krishtit në kishë, për njëri tjetrin, për rritjen e kishës, për misionin e kishës. Pa një marrëdhënie të vërtetë vëllezër motra të sinqertë me njëri tjetrin, të hapur, transparente, me dashuri të vërtetë me njëri tjetrin. Po jo, si jeti mirë jam. Por në fakt mund të jetë e vërtetë që vetëm mirë mund mos jetë. Por si mund të ndodhë nëse vllai dashur unë po has këtë vështirësi? A mund të lutesh për mua? Unë po luftoj me këtë mëkat, a mund të më ndihmosh? Si e ke përkthyer ti? Vllai dashur, unë kam motrë dashur, kam këtë problem. A ka një mënyrë si mund të më ndihmosh? A mund të lutesh për mua? Kështu është mënyra si rritet trupi i Krishtit. Nëse diçka shikonte një vlla, apo motër, thuaj të vërtetën me dashuri, nxite me dashuri. Kanë nevojë në jetën e tij apo të saj. Tregoj hapur. Ndihmoja apo tregoj nevojën që ti ke. Domethënë, nëse ke një dobësi, hapo me dikë, pra gjitha këto më radh. Kjo është mënyra se si funksionon trupi i Krishtit. Sinqeriteti i vërtetë me njëri tjetrin. Ne jemi trupi i Krishtit, jemi familje. Dhe nuk mund të rritet trupi i Krishtit pa këtë lloj dashurie në të vërtetën. Vëllezër motra, atë përkushtohemi ne këtë mëngjes së bashku. Që jemi të hapur njëri tjetrin, të sinqert me njëri tjetrin, duke thënë të vërtetën me dashuri me njëri tjetrin. Dhe pastaj të mbështetemi te Krishti, te vargu i Jezusit, prej cilit thotë, dhe referohet Zotit tonë Jezu Krisht, i cili është burimi i rritjes, i fuqisë, i hirit. Është qëllimi i rritjes tonë. Edhe shikoni në vargun 7, Krishti ka dhënë gjithë secilit një hir dhunti për të shërbyer në masën e tij. Krishti ai që i ka dhënë kishës njerëz me dhunti për të
për të përmbushur qëllimin e kishës. Krishti ka qenë modeli dhe objektivi, qëllimi final i jetës krishtere të bëhemi si Jezu Krishti, të jetojmë si Jezu Krishti, vargu 13, edhe Krishti sjell besimtarin në bindje përmes fjalës dhe veprave. Roma 5:17. Pa Krishtin vëllezër motra nuk mund të jetojnë. Jezusi thotë pa mua nuk mund bëni asnjë lloj gjëje. Është e pamundur. Vëllezër motra, mos thoni që ju nuk mundeni. Është e vërtetë që ju nuk mundeni të shërbeni Krishtit në veten tuaj. Por Jezusi thotë, pa mua, thotë, ju nuk mund bëni asgjë, por me mua, thotë, ju mund bëni çfarë? Çdo gjë. Pra vëllezër e motra, nëse ju jeni këtu këtë mëngjes dhe thoni unë nuk mund ta bëj këtë gjë, është e vërtetë që ju nuk mund ta bëni këtë gjë. Por me anë të Krishtit ju mund ta bëni këtë gjë. Me anë të Krishtit ju mund të shërbeni. Ai është kreu i kishës dhe ai ka vënë në dispozicion të kishës gjithçka që kisha të rritet, që ju të rriteni, që ju të bekoheni, që ju të shërbeni. Ai ka gjithçka. A u lutëm, a kënduam së bashku këtë mëngjes? Jezusi është bariu im. Asgjë nuk do të më mungoj. Vëllezër e motra, asgjë nuk na mungon neve. Gjithçka është në Krishtin. Dhe përmes Krishtit ne mund të shërbejmë atij. Dhe pastaj thotë, i gjithë trupi, thotë, është i përfshirë i gjithë trupi. Vëllezër e motra, e ka fjalën për çdo besimtar të kishës, çdo antar të kishës. Pa pleshtim, pa dallim. Gjithë secili ka marrë një dhunti. Vëllezër e motra, ju jeni ulur këtë mëngjes, ju keni një dhunti, apo e përdorni për Krishtin, për lavdinë e tij? Ju do jeni në llogari për Krishtin, jo përpara meje. Është detyra ime t'ju paralajmëroj, është detyra ime të shërtoni vetëm tuaj, sepse unë do të jap llogari përpara Krishtit për juve. Ne do të japim llogari së bashku. Është detyra ime t'ju thras. Është detyra juaj të vindin e atij. Apo shërbeni atij ju në kishë. Ky është plani i Jezusit për juve, jo plani im për juve. Prandaj, nëse ju nuk po kontriboni asgjë, ju thjesht nëse jeni thjesht një konsumator në kishë, thjesht konsumoni, pra merrni nga fjala e Perendisë, dëgjoni fjalën e Perendisë, bekoheni nga fjala e Perendisë, por ju nuk bëni asnjë gjë, është mbase momenti që ju duhet të shërtoni vetëm tuaj, që të pendoheni, të rriteni, të vëni në shërbim dhuntin që ju ka dhënë Jezu Krishti. Është e pamundur që trupi të jetë i shëndetshëm pa juve. Dhe se motra, ju jeni absolutisht i nevojshëm për trupin e Krishtit. Ju nuk jeni pjesë e këtij trupi kot. Nuk jeni për konsumator. Ju jeni për të shërbyer Krishtit në kishë. Dhe kjo është thirrja e tij për juve. Dhe përmes bashkëpunimit të veçantë, dhe vini nga vargu 16, më lejon ta përmbledh. I lidhur thot mirë përmes bashkëpunimit të veçantë, do thotë që ashtu si muratori apo ustai i përpunon të burët mirë dhe pastaj vendosen në mur, po kështu edhe Jezu Krishti. Si kryemjeshtri, si Perandia vet, na ka bashkuar në vëllezër dhe motra. Vëllezër dhe motra, ju nuk është rastësi që jeni së bashku sot këtu në si trupi Krishtit. Jezusi ju ka dhënë bashkë me mua. I mira apo keq jam. I mira i keq drejtuesit e kishës. I mira me keq kushdo që janë të tjerë. Jezusi ju ka dhënë. Ne jemi një tufë mëkatar, është të shpëtuar nga Jezu Krishti që na ka dhënë së bashku për të na rritur së bashku, për të shërbyer së bashku, për të përmbushur qëllimin e Jezu Krishtit së bashku. Pra të lidhur mirë, të bashkuar mirë, ka fjalën që besimtarët janë bashkuar nga Jezu Krishti së bashku. Ai na ka bashkuar së bashku për të rritur së bashku. Ai na ka dhënë sovranitetin e tij. Vëllezër motra, a keni mësuar ju, a mësoni diçka nga fjala e Perendisë sot? Apo gjatë javës? Ndaj atë me dikë tjetër. Mësoj dikë tjetër, tregoja dikujt tjetër. A ke dëgjuar ungjillin e Jezu Krishtit? Shpallje një jo besimtari. Pra ne jemi bërë për të folur të vërtetën. Jemi bërë për shpallur Krishtin. Pastaj thotë gjithë secili për kontributin e vet. Me anë të kontributit përsëri e rithekson pali, që jep çdo gjë në tyre. Pra çdo antar i kishës përsëri, të gjithë besimtarët përmes kontributit të gjithë secilit kisha rritet. Vëllezër motra, nëse kjo këmbë ime nuk ecën, unë do heci kështu. Pra, nëse ju jeni kjo këmbë dhe ju nuk po luani funksionin që ju duhet, unë po çaloj, edhe ju më thoni, Jens ti çalon. Apo jo, unë po çaloj. Po pse po çaloj? Sepse ju si gjymtyrë e Krishtit nuk po luani rolin, pra ju nëse thoni kisha nuk është aty ku duhet. Kisha nuk po rritet. Kisha është kështu apo ashtu. Mund të jeni ju problemi. Sepse ju nuk po kontriboni me rolin që ju ka dhënë Krishti. Ju mund të jeni thjesht një konsumator që konsumoni,
Dhe të bëni asgjë, dhe vetëm kritikoni, apo shani, apo thoni diçka. Dhe pse s'po rritet kisha. Pastaj thotë, ne shërbejmë thotë sipas masës sonë. Që do thotë sipas asaj çfarë na ka dhënë Krishti. Krishti ka dhënë një shërbesë, ta ka dhënë ty për të shërbyer Jezu Krishtit. Pra ne do të shërbejmë me dhuntin që ai na ka dhënë dhe e fundit në një atmosferë dashurie. Kjo do thotë se cili nga ne pritet të bëj pjesën e vet brenda trupit të Krishtit. Jezusi pret që secili prej nesh të bëj rolin që ai ka në trupin e Krishtit. Secili sipas dhuntisë së vet, sipas masës që ka dhënë Krishti, sipas kontributit që Krishti ju ka dhënë juve për të dhënë në Kishë. Por kjo si bëhet? Kjo bëhet në atmosferë dashurie. Shikoni pak vargun në fund fare, shkakton rritjen e trupit në ndërtimin e vetes së vet në dashuri. Dhe zemota, kisha do të rritet vetëm kur ka dashuri mes njëri tjetrit. Kur i shërbejmë njëri tjetrit të motivuar dhe të udhëhequr nga dashuria në një atmosferë dashurie ku mbizotëron dashuria. Jezusi si thot, nga se do dallohet që jeni dishepujt e mi. Pra nga disa dallohet që ne jemi dishepujt e Jezu Krishtit, nga disa dallohet që ne jemi besimtarë në Jezu Krishtin, me qëra fjala. Jezusi thot, nëse keni dashuri me njëri tjetrin, bota do ta njohë që ju jeni dishepujt e mi. Po vëllezër motra, nuk është dashuri ndjenje mirë. Unë uroj që t'jesh mirë, unë dëshiroj që t'jesh mirë, kjo nuk është dashuri. Perëndia e deshi botën sa dha birin e tij për neve. Dashuri do thotë japish veten për të tjerët në shërbim tjetër. Ashtu si Jezusi dha veten e tij në shërbimin tonë. Dhe dashuria është përmendur në këtë vargje 4 herë. Vargu 2 me dashuri durim ndaj njëjtit në dashuri, pastaj në vargun 15 duke folur të vërtetë në dashuri, pastaj në vargun 16 thotë që përsëri thotë ritmin e dashurisë, pra dashuria çfarë është? Është vinovidhja, është ngjitësi që na mban, po është më sa falja dhe dashuria. Janë ato ai si vaj për makinën. Keni parë një makinë që s'ka vaj, ose shpresoj që keni parë, do të ishte prish makina, por bën një zhurmë të çuditshme apo jo? Edhe në një kish ku mungon dashuria, dashuria për njëri tjetrin, gjohet më shumë zhurmë. Pse? Sepse nuk ka falje, nuk ka durim me njëri tjetrin, nuk ka dashuri për njëri tjetrin. Edhe një autor ose më saktë më lejo të citoj Kolosianëve 3:14 para se të citoj këtë autorin. Pali thotë dhe përmbi të gjitha këto gjëra thotë vishni dashurinë që është lidhja për sosmëri. Lidhja për sosmërisë në kish është dashuria. Ose keni parasysh paragrafin 13. Edhe Warren Wiersbe thotë një atë bukur kështu. Dashuria është sistemi i qarkullimit të trupit. Është zbuluar thotë që foshnjat e izoluara që rriten në vetmi pa dashuri nuk rriten siç duhet dhe në mënyrë të veçantë u bien sëmundjet në kollaj. Pra vëllezër motra, është vërtet çfarë thotë ai që ata fëmijë që rriten pa dashuri, pa përkujdesin e dashurisë së prindërve, këta fëmijë janë më të predispozuar të smuren. Është vërtet shkencërisht. Dhe ai thotë njëjtën gjë. Po kështu edhe fëmijët e Perendisë. Një krishter thotë i izoluar nuk mund të shërbejë të tjerëve. As të tjerët nuk mund të shërbejnë atij, dhe është e pamundur të shërbejnë njëri tjetrin me anë të dhuntive. Kështu që uniteti shpirtëror nuk është diçka që krijohet, është diçka që tashmë kemi në Krishtin dhe duhet ta ruajmë dhe mbrojmë atë. E vërteta bashkon, por gënjeshtra thotë ndan. Dashuria bashkon, por egoizmi ndan. Prandaj duke thënë të vërtetën në dashuri, të pajisim dhe të ndërtojmë njëri tjetrin në mënyrë që të rritemi dhe të bëhemi më shumë si Krishti. Pra vëllezër motra, për ta mbyllur, pa dashuri asnjë nga ato gjëra që unë përmenda më lart, nuk mund të ndodhë. Trupi është kisha, është një organizëm i gjallë që rritet përmes dashurisë, me anë të dashurisë. Udhëhiqemi dhe motivohemi nga dashuria. Vëllezër motra, kam folur këtë mëngjes për 3 komponentë kryesor nga fjala e Perendisë. Plani i Zotit për Kishën është që njerëzit dhunti që Krishti ka dhënë Kishës dhe çdo antar i Kishës që është shpëtuar dhe është bërë pjesë e trupit të kontribuojnë të gjithë sipas rolit të gjithë secilit me dashuri duke thënë të vërtetën gjithë trupit të rritet. Nëse ju ndodheni këtu këtë mëngjes mbase ju nuk e njihni Zotin Jezu Krisht i cili ka bërë gjithë këtë gjë për Kishën e tij. Edhe ai do që ju këtë mëngjes të kuptoni që ju jeni një mëkatar i humbur në zemrimin e Perendisë. Po Perëndia
e deshi aq shumë botën, sa dha birin e tij që kushdo që beson në ta mos mbas. Ai u thret këtë mëngjes, ju që jeni mëkatari, u ndarë për Perendisë, të shpëtoheni prej tij. Ai thot, unë jam udha, unë jam e vërteta, unë jam jeta, dhe askush nuk mund të shkojë tek Ati përveç se për meje. Ju ftoj këtë mëngjes të shkoni sot tek ai. Sepse ju keni nevojë për Krishtin. Jeni pa Krishtin jeni i humbur tërësisht. Plotësisht. Nuk mund të njihni Perëndin, as marrëdhënie me Perëndin, as të Perëndia të dëgjojë pa Jezu Krisht. Mos bëno. Sot është dita e shpëtimit. Jezusi ju pret. Shkoni te Jezusi. Edhe në fund fare, thjesht për të kujtuar, keni një fletë me sër gjërat në fund fare që ju për t'i menduar dhe për të medituar dhe për të lutur për këto gjëra, për mënyrën se si ju mund të shikoni, pra të reflektoni, lutuni për rolin tuaj në Kishë, dhe lutuni së bashku. Atëherë fillon të falenderojmë këtë mëngjes për fjalën tënde. Kjo është fjala jote, edhe ne do ta dëgjojmë atë. Ne jemi bitë tu, jemi një popull i yt që na ka shpëtuar për dëgjuar fjalën tënde, për dëgjuar sipas fjalës tënde, për të bërë atë çfarë thotë fjala jote. Kështu që mëngjes, o Zot, lutem që këtë mëngjes që ti do na ndihmosh që me hirin tonë çfarë ne kemi dëgjuar, të mos ngurtësohemi në zemrat tona. O Zot, lutem që me hirin tënd ne do të bindemi fjalës tonë. Çfarë dëgjojmë në mënyrë që sot fjala jote na ka folur, që na ka mësuar, na ka bindur, na ka tërhequr vëmendjen, në çfarë do mënyrë që na thret, unë lutem o Zot që ne do të bindemi asaj, që ne jemi tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë, për të shërbyer ty në Kishë dhe përmes Kishës, dhe të përmbushim porosinë e madhe që ti na ke dhënë të bëjmë dishepuj të tu në Tiranë, në Shqipëri, edhe në tutje për lavdinë tënde, në atë në Jezu Krisht.